Mirëmbrëma të nderuar shikues të televizionit Vali, ritakohemi sërish në emisionin Studio e Hapur. Sonte do të flasim për një temë të rëndësishme mjekësore që ka të bëjë me vaksinimin e fëmijëve. Dhe për diskutuar për këtë, ne në studio kam, në fakt unë në studio kam të ftuar doktor Ismet Uruçin, përgjegjës i shërbimeve të vaksinimit në QMF në komunën e Gjilanit. Zotri Uruçi, mirëmbrëma, mirëseve. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesë. Atëherë, pse duhet të vaksinohen fëmijët? Rëndësia e vaksinimit në mjekësi është shumë e madhe. Vaksinimi është paraparë që të bëhet kundër sëmundjeve ngjitëse. Do të thonë, sëmundjet ngjitëse janë sëmundje që përhapen shumë shpejt, përfshin numër të madh të njerëzve dhe pasojat nga ato janë të mëdha, si për sëmundshmëri, por në disa raste edhe për vdekshmëri. Kështu që shkencëtarët e ndryshëm si mënyra të vetme për të ballafaquar me sëmundjet gjitse, kanë zbuluar vaksinat. Pra, është një metodë parandaluse, vaksinimi është metodë parandaluse, konsiston në atë që të përgatitet organizmi, qoftë i fëmijut apo të rriturit, me anë të aplikimit, me anë të injektimit të materialit imunologjik, me anë të cilit organizmi njoftohet dhe përgatitet që në kontaktin kur të balafaqohet me agentin infektiv, që të ketë mundësi të mbrohet. Pra, pregadisim organizmin në mënyrë shumë të lehtë, shumë të lirë, dhe me mas efikase, të sigurt, ndaj smundjeve ngjitëse. Para shumë viteve, para 100 viteve më parë, smundjet infektive kanë qenë shumë të përhapura në rruzullin toksor, kanë përfshi shumë njerëz, të rritur, fëmijë, dhe pasojat kanë qenë të mëdhaja. Dhe më thonë, ka pas shumë vdekje, ka pas shumë sëmundshmëri, të cilat me anë të aplikimit të programit vaksinimit, dikun janë eradikuar plotësisht, dhe më thonë janë zhdukur, mirë po, kanë betur ende vende, kanë betur ende periuda kohore, kur ato sëmundje po në paraqiten për sëri. Si që ndronë, do thotë cili është kalendari i vaksinimit, kur duhet kryet? Në Kosovë, vaksinimi ka filluar para disa dekadave, do më thonë, është aplikohet shumë mirë, është organizuar shumë mirë. Programin e vaksinimit, kalendarin e vaksinimit të fëmijëve, e përpilon Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik të Kosovës. Do më thonë, bëhet programi, në cilën moshë fillohet, dhe ai program është unik për tërë Kosovën dhe duhet të aplikohet. Ne në punën tonë të përditshme e kemi obligim që ta zbatojmë atë program. Vaksinimi fillon me një herë pas lindjes. Në ditën e parë, me një herë, foshnja apo sa lindur, merë dy vakcina. Dhe me thonë, do të merë vakcinën kundër tuberkulozit dhe dozën e parë të vakcinës kundër hepatitit B. Pastaj vaksinimi vazhdon në moshën 2 mujore. Fëmija do t'i mbush 60 jetë, pra fillimi muaj 3. Atëherë do t'i merë 6 vakcina. Dhe me thonë, është vakcina Pentavaxis, i cila i ka 5 komponenta, ku në njërin dorë aplikohet vaksina kundër paralizës dhe në krahun tjetër aplikohet kjo vaksina që quajtur Pentavax. Pentavax shkojnë 3 doza, deri në moshën 1 vjeçare. Tani, me fillimin, me paraqitjen e fruthit në Kosovë, kemi ndru programin e vaksinimit. Vaksina tjetër ka qenë në moshën 1 vjeçare. Dhe më thonë, është aplikuar vaksina kundër fruthit, gukave dhe rubeolës. Por tani, me paraqitjen e epidemisë e fruthit në Kosovë, kemi zbritur kohën e vaksinimit, dhe më thonë tani po shkojmë prej muajit 9 me vaksinim kundër fruthit, gukave dhe rubeolës. E mund të bëhet një ndryshim i tillë? Bëhet në bazë të indikacioneve. Dhe më thonë, në ekspertët në bëhet vlerësojnë gjendjen dhe ulin e ndrojnë kohën e vaksinimit. Vaksina tjetër është kam betë në bazë 1 vjetit, dhe më thonë fëmija duhet të mbush 1 vjet dhe bëhet revaksinimi me vaksin kundër difterisë, tetanosit dhe pertusit dhe kundër paralizës. Pastaj, vaksina tjetër aplikohet në klasë të parë. Dhe me thonë, të gjithë fëmijët të cilët vijojnë klasën e parë, do të marrin vaksinën kundër fruthit, gukave dhe rubeolës, si dhe revaksinimin me vaksinën DT dhe polio. Vaksina arsme aplikohet në klasën e 6, ku të gjithë nëzënësit e klasës 6, do të revaksinohen me vaksin kundër difterisë, tetanosit dhe paralizës. Vaksina e fundit e para parë me programin kombëtar të vaksinimit të Republikës Kosovës aplikohet në moshën 18 vjeçare. Do të thonë, të gjithë ata që vijojnë klasën e 12 apo kanë mbushur 18 vjet, vaksinohen me vaksinën kundër tetanos dhe difterisë.
Domthonë, ky është programi i vaksinimit. Programi obligativ, mirë po i cili mund të ndrojë në bazë të gjendjes në teren apo paraqitjes së ndonjë sëmundje të re, siç ka ndrur tani me frutë. Okay, si po realizohet kjo në komunën e Gjilanit, përfshirë edhe zonat rurale? Ne në komunën e Gjilanit kemi një traditë të mirë të vaksinimit, dhe më thonë, sistemi ekzistues shëndetësor ka bërë një organizim të mirë, ka pregadit stafin shëndetësor, ka përkrahjen logistike, është ishpërndar, dhe më thonë, është imbuluar komplet qyteti tërë komunën e Gjilanit. Në qytet prindet prej 6 objekteve shëndetësore, 4 në 4 bëjmë vaksinimin çdo ditë. Do të thonë, prindet e dinë në orientohen në qendrën e mjekësisë më të afërt familjare, ku edhe bëjnë vizitat mjekësore të familjarëve të vet dhe aty e kanë kartelen e vaksinimit të fëmijës. Aty do ta gjejnë. Do të thonë, në qytet ekzistojnë 4 objekte në të cilat prindet i sjellin vet fëmijët. Në përfshatra është një sistem ndryshe. Në fshatrat ku ekzistojnë objekte shëndetësore, aty prindet i sjellin fëmijët në objekte shëndetësore, në qendrat mjekësisë familjare, në fshatrat më të mëdha, apo në ambullantat e mjekësisë familjare në fshatrat më të vogla. Ndërsa, fshatrat tjera të cilët nuk posedojnë objekte shëndetësore, të cilat janë disa në komunën tonë, ato vizitohen nga ekipi mobil, i cili është duke funksionuar pranë shërbimit të vaksinimit. Do të thonë, shërbimi i vaksinimit ekziston në qendrën e mjekësisë familjare Dardania. Aty, përveç punës së përditshme me palët që jetojnë në komunën tonë, në qytet, ekipa mobile çdo ditë gjatë tërë vitit, nga janari deri në fund të dhjetorit, çdo ditë del në teren. Do të thonë, është e përfshirë çdo lagje, çdo zonë edhe më rurale. Fëmijët shkollor vaksinohen në përshkolla. Do të thonë, ekipet e vaksinimit hyjnë në shkollë, shkojnë, vaksinojnë klasë të para dhe klasë të gjashta, si dhe maturantët. Në përfshatra, po ashtu shkojnë ekipet, për shembë nga fshati Miresh, për Lepnica, apo Zhegër, vaksinojnë shkollat e tyre. Ndërsa, ekipi mobil i shërbimit vaksinimit vizitonë të gjitha shkollat filore dhe të mesme tjera që egzistojnë në qytet. Janë të mjaftueshme kapacitetet? Po, e qendra kryesore e mjekësisë familjare në Gjilan ka numër të punëtorve të mjaftueshëm dhe një numër të konsiderueshëm, prapë të mjaftueshëm me përkrahjen e menaxhmentit që e kemi. Domethënë, të gjitha aktivitetet tona organizohen nëpërmes menaxhmentit të ÇKMF-s, drejtorit dhe organeve tjera. Domethënë, kemi përkrahjen e plotë nga ta dhe se neve na nevojitet përkrahja logjistike, automjeti, na nevojitet mjek, krijimi ekipe mjekësore për teren, numër i konsiderueshëm i infermierëve, ku të gjithë këta para prakisht trajnohen, marrin njohuri dhe shkasi të bazë dhe pastaj dalin në teren. Doktor, të kthehemi sërish tek vaksina, tek përmbajtja e tyre. Cili mund të jetë efekti? Dihet që është pozitiv, por mund të ketë edhe kundër efekt në shëndetin e fëmijës? Vaksina, dhe më thonë, prej aty në smundjeve gjitëse në Kosovë, bëhet vaksinimi kundër 10 smundjeve gjitëse. Janë zgjedhur 10 smundje, është tuberkulozi, paraliza fëmijëve, difteria, tetanosi, kolli i keq, fruthi, gukat, rubeola, hepatiti B dhe hemofilus influenza tip B. Ndërsa në shtetet perëndimore ka deri 15 lloje të vaksinave ndaj 15 smundjeve. Mirë, po duke ditur se një numër i tyre, një numër i vaksinave është mjaft i shtrejt, ne ende jemi me 10 lloje të vaksinave. Me u ballafaqu me smundjen gjithse, ne nuk mund të presim që të smurë dikush, të paralizohet, të smundet nga një lloj tjetër, të smundet nga fruthi, pastaj ta trajtojmë. Do të thonë, paraprakisht, të smundet nga tuberkuloze, pastaj ta trajtojmë. Është më mirë, është më lirë, është më sigurt që diken ta përgatisim paraprakisht. Do të thonë, shkenca ka bërë hulumtime të shumta, disa vjeçare, me dekada, derisa ka filluar aplikimi i një vaksine. Do të thonë, janë bërë testime të ndryshme në nivele të ndryshme, në shtazë, në nivele hulumtime klinike, pas taj është lejuar aplikimi tyre. Dhe me thonë, egzistojnë procedura speciale, standarde, për futje të preparateve mjekësore dhe vaksinave në përdorim tek njerës. Dhe me thonë, pa u hulumtu mirë, nuk futet në përdorim. Efektet anësore janë të mundshme, por efektet anësore të cilat do të dëmtonin shëndetin e dikujt nuk janë. Nuk janë, do me thonë, janë efekte lokale, në vendin aplikimit, skuqje,
hajtje dorës, munden me qenë edhe të përgjithshme, mirë po nuk janë të shkallëve të rënda që ta damtojnë dikën. Dhe më thonë, molisje, plokshti, temperatur, dhe të gjitha këto janë të mundshme, këto efekte anësore janë të mundshme të menagjohen. Rastet rralla janë alergjit shoku, dhe më thonë, shoku i shkaktuar anafilaktik, une për vetë që 25 vjetë jonë vakcini, mu s'kom pa, shok anafilaktik të shkaktuar nga vakcina unë kom pa. Dhe më thonë, vakcinat janë nga prodhues botëror, të cilet licencohen dhe certifikohen nga UNICEF-i dhe organizata botërore shëndetësisë, nuk mund të prodhoj vakcina kush të doj. Dhe më thonë, në krejt botën ekziston numri kufizuar i prodhuesve të vakcinave. Dhe më thonë, duhet të kenë leje speciale, teknika speciale, prodhojnë vakcina, vakcina distribuohen me transport e vakcinave. Duhet të dini se bëhet me procedura standarde. Dhe më thonë, pej prodhuesit me kontejner që ruhen me temperatura speciale, me aeroplan, vinë në aeroportin e Prishtinës, prapë me termosa, me të gjitha rrugën në 2-8 gradë, me kontejner, me termos, prapë i sielim në që ka më thonë në Gjilan, shërbim vaksinimit, dhe prapë me termos dalim në teren. Dhe më thonë, ekzistojnë kushte speciale të prodhimit, të bartjes, të transportit dhe të ruajtjes. Dhe më thonë, këtu që ndronë e siguria vaksinave. Këtu që ndronë siguria dhe vaksinave dhe nuk duhet të hezitohet në atë se çka do të bëhet nga ato vaksina, për shkak se ne e pam që një periudhë kohore e një qasje ma ndryshi të prindve apo edhe personave të tjerë lidhur me vaksinimin, ta bojmë, mës ta bojmë, ka efekte anësore, s'ka, na erdhë epidemia fruktit, na erdhë epidemia fruktit, dhe një numër të fëmijëve na e gjetë pa vaksinuar. Dhe ata që janë të pa vaksinuar, ende janë kandidat për të smurë. Dhe më thonë, çdo person i pavaksinuar ndaj ndonjë sëmundje infektive është kandidat për të sëmurë. Ajo pasyra klinike e sëmundjes, mbaret çfarë do të jetë. A do të jetë më e lehtë, a do të jetë më e rëndë, por në rastet e rralla din me përfundue dhe fatalisht. Janë të rëndësishme vaksione, në fakt vaksinat, por a mund të marrë çdo fëmijë, do thotë edhe nëse ka ndonjë komplikim, ose është i sëmurë, ka është i sëmurë, është një gjendje, po. Shkala e problemeve, niveli problemeve të fëmijët që mos të vaksinohen është shumë i ulët. Do më thonë, si kundërindikacion mos me u vaksinu gjendje që nuk lejon vaksinimin e fëmijës, është alergjia në vaksinë. Do më thonë, nëse ka marrë një herë, ka pas alergji dhe herën tjetër në vjen. Ekzistojnë trajtimet e këte gjendjet me kancerë. Do më thonë, deri sa të kryhet shërimi, nuk uzojmë vaksinu. Do më thonë, shumë shtyhet vaksinimi të një gjendje me temperaturë, të një fëmi cili është i smurë, shtyhet. Do më thonë, një fëmi i smurë nuk do të shtyhet. Fëmija i smurë nuk do të vaksinohet në ditën e caktuar, por do të shtyhet për një kohë të shkurtë. Ekziston një problem të vaksina kundër fruktit, e cila prodhohet me teknika speciale në vezë të pulës, në produktet vezë të pulës. Dhe fëmijët që janë alergji në vej apo mish të pulës nuk mund ta marrin vaksinën kundër fruktit. Këtu e kemi një mangësi pak, edhe ndërsa problemet tjera kemi edhe raste me epilepsi, por në bashkëpunim me mjeku neurologun e fëmijëve ne menaxhojmë rastin. Fëmijët e smut me zemra nga me problemet e zemrës vaksinohen. Fëmijët me sindrom Down vaksinohen, fëmijët me peshë të vogël vaksinohen. Do të thonë shkalla e problemeve e cila na pamundson vaksinimin është e vogël. Mirë, po të gjitha këto menaxhohen në bashkëpunim me mjekun e fëmijës apo me mjek që janë në shërbimet tona. Përmendi disa herë edhe bashkëpunimi me prind, sa po vazhdon, do thot kjo informimi i prindve, mirë informimi i rrethemi për dhe vedisimi për një rëndësi të veçantë që ka vaksinimi. Prind tonë janë të vedishëm, janë prind të kujdesshëm. Dhe me thonë, në kohën e periudhën e paraparë për vaksinim, ata i sjellin fëmijët. Dhe me thonë, nuk presin thirje, i sjellin në qendrat e mjekësisë familjare vetë. Sa i përket propagimit në media, të ndryshme, portalet të shkruar, dhe me thonë, përgjithsi, për përshim media, unë e mendoj që është i vogël. Ka shumë reklama në lamit tjera të biznesit të gjithë shkafit, tani pak kemi reklama, pak kemi propagandë për vaksinim, për krahje nga ju, kemi nevojë, më shumë për krahje nga ju.
Dhe më thonë, të na i kushtoni, 2-3 minuta në ditë, ka media që me vjetë nuk kanë pasë as emision, as nuk kanë as një propagandë, dhe më thonë, një ftesë për print. Dhe më thonë, në nevojitet bashkëpunimi i medjave, print janë të kujdesshëm. Por, një numër i printve në kohë të fundit, ka ranë nën influencën e medjave, portaleve, për efektet anësore, për autizmin e mundshëm, për mos vaksinimin e fëmijëve, se s'ka mos mundje. Pse të vaksinojmë kundër tuberkulozit, s'ka të më tuberkulozë, s'ka frutë, mos të vaksinojmë. Natyra nuk po në harra. S'na ka harru as tani dhe me në mënyrë pak në ka dënu. Dhe me thonë, prind me një anë, nuk e ka vaksinu fëmijët, është lanë, sistemi është lëshu, edhe frutën a erë. Edhe që thashti, dhe me thonë, prindet një pjesë të madhe e kanë të barës. Duhet jenë vëdishëm, nëse nuk ka mundësi, është të vaksinime për një ditë, po prapë të najsilin, por një pjesë e vogël e prindve nuk i ka silë fëmijit. Unë kësha bo apel që edhe këtë emision për dhe në përgjithsi që fëmijit e tyre, ata e në pasurit e tyre me ma dhe pasurit e të shëshnis, edhe e kanë obligim që atë fëmi të silin të na, edhe ka, nëse ka dilema, nëse ka mos marveshje, ne do të bisedojme të haptas, do t'ju shpalosim edhe efektet anësore, edhe menagjimin e tyre, gjithë shka do të janë të mirë të ardhën, por ka nevoj që një pjesë është duke u vonuar në vaksinim. Se s'kisha thonë term tjetër, por duke u vonuar t'i sjellin fëmijët në vaksinim. U përmend frutë, cila është gjendja reale në teren në komunën e Gjilanit me frutë? Sa është numri të prekurve, nëse ka, dhe çfarë po bëhet në këtë drejtim? Në Kosovë, rastet e para kanë fillu nga muaj qershor. Por shtimi i numrit të rasteve ka fillu veç ka fundi i muajit gusht. Kështu që veç ka fundi i muajit gusht. Në atë alarmin e parë e kemi marrë qysh në mars. Frutë ka pas në të gjitha shtetet për rreth. Në Rumani, për 6 muaj, kanë vdekur 25 fëmijë, 3500 janë smurë. Në Itali kemi 3000 fëmijë, kemi 5 të vdekur. Do të thonë, Maqedonia ka pas frutë, Serbia ka pas frutë, Kroacia ka frutë, gjitha shtetet, edhe në Evropë ka frutë. Edhe kjo që ishte në region, në gjithë edhe neve. Do të thonë, lëvizja e madhe e njerëzve, lëvizja familjarëve, lëvizja të ndryshme, edhe usjell. Kam mjaftu një rast i fëmijës smut, i cili ka hyrë me një komunitet të pavaksinuar, me një zonë ku ka shumë fëmijë të pavaksinuar, e ka bërë vetën. Kështu që se shkalla e infektueshmërisë të frutit është e lartë. Domethënë një person i smur, smun shumë tjerë të pavaksinuar, të pambrojtur. Kështu që prej muajit fundit gushtit, shtatorit, tetorit, nëntor tani, numri është rrit. Është rrit, domethënë gati në të gjitha komunat. Rastet e para në komunë Gjilanit të sëmuar janë prej 16 tetor. Edhe atë janë të komunës Kaçanikut. Do të thonë, na jemi spital regional, edhe deri në fundin e javës të kaluar i kemi pas diku afër 30 raste, prej tyre 13 janë të komunës së Gjilanit. 13. Janë të mush, të tjerat janë Kamenic, Viti, Kaçanik, ka raste Prishtinë, Bujanov, të cilët jetojnë në lëvizin me vendbanim. Prej këtyre kemi 13 të komunës së Gjilanit. Janë të moshave prej 6 muaj e deri në 40 vjet. Çka është kjo deri në 40 vjet? Çdo person i cili në një mënyrë nuk e ka kaluar frutin në mënyrë natyrale, po bëhet thotë se ka dert, apo nuk është vaksinuar, është kandidat potencial me usmu, nuk do zgjedhet mosha o 40 apo 50 vjet. Kështu që numri prej 13 i Gjilan, në komunën e Gjilanit nuk është përmendim i madh. Një standard i artë i Organizatës Botërore Shëndetësisë dhe UNICEF-it parashet që të vaksinohen 95% të fëmijëve. Dhe një 95% siguron një imunitet kolektiv, kështu që virusit nuk i lejohet ardhje qaq e lehtë. Ne kemi pasat shkallë 95%, 96%, 97%, mirë po peshojmë që nuk po mjafton. Pra, duhet të arrim të çdo fëmijë. Duhet të arrim të çdo fëmijë, kështu që ky numër prej 13 nuk është i lartë, edhe ne më njëherë kemi ndërmarrë hapat. Hapat janë marrë në koordinim me instruksionet që janë marrë nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik. Do të thonë kemi marrë rekomandimet të gjithë fëmijët të vaksinohen. Shka? Të fillohet me vaksinën kundër frutit nga muaji 9. Fëmijët përveç klasës së parë të vaksinohen edhe parashkollorët.
Klasa parë të vaksinohet dhe të gjithë ata që deri në moshën 14 apo 15 vjeçare nuk i kanë dy dozat e vaksinës kundër frutit. Popullat target e cakut ka qenë edhe Komuniteti Raja në Gjilan. Komuniteti Raja Mashkali Egjiptian, i cili është pjesë e jona, jetoj këtu, dhe nuk janë të vaksinuar në shkallë të madhe. Kështu që kemi vënë kontakt me aktivistë që jetojnë këtu dhe na u kanë përgjigjur pozitivisht. Kështu që në drejtim në të gjitha këto masat që janë ndërmarrë, domethënë duke filluar nga mosha 9 muajore, nga parashkollorët, nga klasa parë dhe krejt, për 2 muaj në një vjet kemi vaksinuar 271 fëmijë nga muaj 9. Pe 1 deri 5 vjet kemi vaksinuar 533. Mbi 5 vjet parashkollor kemi vaksinuar 212. Mirë, po kjo ka vazhduar për nëntor, ky numër do të rritet shumë më shumë. Klasët e para janë kryer në komunën e Gjilanit, përveç shahit Ponesh Kamet. Do me thonë, 1018 fëmijë të klasëve të para janë kryer të gjitha shkollat fillore në qytet dhe fshatra. Kemi vaksinuar fëmijë që në një mënyrë shkollë kanë mbetë pa vaksinë frutit, 80. Komuniteti i Rom në komunën e Gjilanit 40 fëmijë kemi vaksinuar kundër frutit, fëmijë parashkollor, mirë po do të vaksinojmë edhe fëmijë shkollor. Për shkak se fëmijë shkollor ata ndjekin sistemin shkollor paralel dhe vaksinohen nga sistemi shëndetësor serb. Kështu që neve na kanë dhënë instruksion prindët dhe aktivistët e tyre që të vaksinojnë vetëm fëmijët e vegjël. Domethënë, për 2 muaj gjithsej kemi dhënë 2154 vakcina kundër frutit, gukave dhe rubeolës, se është vaksinë kombinuar. Kështu që vendi, personat që të atakohen gjithnjë po zvogëlohet. Domethënë, duhemi të tentojmë që të lojmë hapësirë sa më pak virusit. Doktor, me qemi të fruthi, cilat ndoshta do të ishin simptomat kryesore me cilat me njëherë pacientët e të gjitha moshave mund të njëftohen? Fruthi ngjan me disa smundje tjera. Ne në mjekësi e quajmë skarlatin, rubeol, do me thonë ngjan me disa, me një alergji të mundshme. Do me thonë një pasqyrë është e tillë mirë, po mjekët janë të trajnuar dhe të njëftuar me shenjat shkash. Do me thonë, fillon me temperaturë të lartë, fillon me të rrjedhje të hundëve, kolitje, të shitje. Dhe me thonë, kjo zgjat dikon 3-4 ditë 5. Periuda, prej, ne në mjekësia kemi fazën e pare, kemi periudën e inkubacionit. Qka është periuda e inkubacionit? Periuda e inkubacionit në kupton periudën kohore prej momentit kur një person ka ranë në kontakt me personin e smur nga frukthi. Dhe me thonë, prej momentit që ky person, këta dy persona jënë taku, i smuri dhe i shëndoshi, mesatarja është dikon 9 deri 11 ditë. Dhe pas 11 ditëve paraqiten shenjat e para. Do të thonë, shenjat e para, të cilët janë kolli, temperatura e lartë, rrjedhje hundëve, skuqje e syve konjunktivave, do të thonë qëto janë shenjat e para. Pastaj faza e dytë fillon dikon prej ditës 4-5. Fillon me paraqitjen e qytyrë ndryshimeve në lëkurë, të cilat quhen ekzantema. Pra, paraqiten prej prapa veshëve, kokës, fytyrës edhe bindë të poshtë. Domethënë, për brenda periudhës 2-3 ditë, i tërë trupi mbushet me disa ndryshime, disa skuqje. Skuqje të cilat janë mbi nivel të lëkurës. Kjo fazë gjatë diku 5 ditë. Pas 5 ditëve fillon faza e fundit e rekonvalescencës, kur këto ndryshime fillojnë të hiqen. Fillojnë të hiqen nga koka dhe si kanë dalë. Periudha e infektueshmërisë të frukthi është dikon rreth 9 ditëve 10-ve. Domethënë, pacienti ditët e para sa i ka qatë temperaturë, kolitje, të shitje, është infekcioz. Njëkohësisht është infekcioz edhe 5 ditë sa i ka ndryshimet në trup, qatë ndryshimet në lëkurë. 9 deri 10 ditë është infektiv. Smundja e frukthit përhapet me anë të frymarrjes. Si? Me anë të spërklave apo pikzave të ndryshme që i lëshon apo që i lëshon i sëmuri me anë të kolitjes, të shitjes apo të folurit, ky kontakt i afërt mundson periudhën e infektimit. Ndërsa mundësia më ju infektu pse dikush ka nejt një person afër dikujt e me bartë atë infekcion është e vogël apo nuk ekziston. Do të thonë duhet të ekzistojë komunikimi direkt me të sëmurin. Kush mund të preket nga frukthi dhe nga sëmundje të tjera ngjitse, edhe nëse në rast se nuk është i vaksinuar? A është e rëndësishme gjendja ndoshta shëndetësore? Nga frukthi konkretisht preket çdo kush që nuk e ka kaluar sëmundjen apo nuk e ka vaksinuar. Njëjtë vlen edhe për sëmundje të tjera infektive. Domethënë, është varicella, lija e ujit të dhënëve, lija qene. Domethënë, në rast se nuk e ka kaluar dikush, se në Kosovë nuk ka vaksinë, ai do të preket.
Mosha është 15 vjeçare, 18, 20, nuk do të zgjidhe. Do të thonë, e kemi paralizën e fëmijëve. Nëse nuk është i vaksinuar personi, smuhet. Është difteria, është tetanosi, do të thonë hepatiti B. Nga të gjitha smundjet, çdo person i cili në një mënyrë se ka kaluar, se të gjitha smundjet, do të thonë, frukti lën imunitet të përjetshëm. E ke kaluar, tani jetën më nuk do të smuhesh. Lia, e ke kalu nuk do smuash. Mirë po, të smundje tjera ka mundësi më përsëri. Dhe me thonë, nuk janë të definuara, por, dhe me thonë, metoda e vetme është imunizimi, vaksinimi. Këtë duhet të kuptojnë qytetarët, duhet të kuptojnë edhe gazetarët edhe mediat. Dhe me thonë, natyra i ka smundjet e veta, jënë ciklike, përsëritën. Natyra do të na dënojnë në rast se ne nuk pregaditemi, nuk imunizojnë fëmijët tonë, të rriturit, ne do të dënohemi, do të smuremi. Doktor, vetëm një çështje te vaksinimi kundër frutit. A ka efekt vaksina në rast se vetëm është në fazën e parë? Në rast se veç ka fillu temperatura, për me vepru vaksina. Dhe me thonë, sistemu imunitar është sistem shumë i mirë, efikas, mbron, për është pak e komplikuar. Dhe me thonë, në vitet një kohë, dhe me thonë, në rast se sot aplikohet vaksina, nuk do të kemi minjerë, në në vitën 5-14, 17, me u kryu antitrupat. Dhe me thonë ato ushtarët, luftetarët e parë, për mu kryu me balafaqu, së mundje në vitën dikun 2 avë. Kështu që në rrasë e vish ka filluar së mundja, dom nuk ka, por personi nuk është i pregaditur. Për atë në vitët, para prakisht me fillu, mu vaksinua dhe me prit shumë qetë, shumë komod me prit së mundje. Të flasim pak edhe për gripin sezonal, vaksinat kundër ti, si që ndronë këtë aspekt? Gripin është një smundje, është infektive, përhapet, ka karakter sezonal, në sezonin e dimrit, vjeshtës, mirë po, është shumë a lehtë. Ka komplikime të personat me smundje të ndryshme të zemrës, personat e moshuar, sen, mirë po, edhe për këtu bëhet vaksinimi. Në Kosovë është në rutinë që të bëhet vaksinimi kundër gripit, në javët në fillim të muajt të torë, dhe me thonë, ne furnizohme vaksin nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik, si vjetë kemi pas 6.000 dozat e vaksinës, vitet e tjera kemi pas 4.000 dhe 5.000. Dhe me thonë, këto doza janë të parapar për çdo komu. Gripit sezonal, kushin nështrohet? I nështrohen të gjithë personat me nevoj. Kush janë personat me nevoj? Personat vi 65 vjetë, dhe me thonë, personat e moshuar, personat tjerë me smundje kronike. Dhe me thonë, nuk duhet me pas moshën 65 vjetë. Ekzistojnë persona 3, të cilët kanë probleme me zemër, kanë probleme me diabet, kanë probleme me astmë, personat e tillë duhet të vaksinohen. Në më thonë, nuk është pyetje pse nuk i ka 65 vjetë. Stafi pacientët e dializës, stafi dializës, disa punëtorë shëndetësorë, të cilët vaksinohen, të cilët kanë imunitet më të dobët, apo kanë komunikim më të madhë me pacientë. Mirë po kemi edhe doza pediatrike për fëmijë. Dhe më thonë, kemi fmi me problemet zemrës, tasmës, veshkave, diabetit, të cilët po ashtu vaksinohen. Po ashtu, dhe më thonë, komplet sistemi i vaksinimit është një sistem kompleks. Dhe më thonë, Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik në Prishtinë e bën programin, e bën furnizimin, e bën distribuimin. Në gjithë qytet ekzistojnë edhe institutet rajonale të shëndetit publik. Dhe më thonë, dhe gjitha aksionet qoftë për vaksinim kundër frutit, vaksinimet tjera, vaksinimet kundër gripit sezonal, bëhen në koordinim me Institutin Kombëtar Shëndetit Publik, Institutin Regional Shëndetit Publik i cili ekziston në Gjilan, menaxhmentin e ÇKMF-s, do të thonë, gjithçka është një rrjet, një zinxhir i kombinuar dhe mirën masat, programet dhe zbatimi i të gjithë aksioneve në teren. Doktora, është e mjaftueshme sasia prej 6.000 copash për gjithë komunën e Gjilanit? Kështu, një informatë kemi zyrtare. Shkupi ka 500.000 banor, ka pas 5.000 doza. Dhe me thonë, nasi Gjilani kemi pas 6.000, Institutit Kombëtar ka bledi dikon rrëth 80.000 doza. 80.000 doza të cilët distribuohen dhe mjaftojnë për populatën e atakuar. Dhe me thonë, mundet një i moshuar, i cili ka është 70 vjeçar, për ka shëndet të mirë, a i nuk vjen me marë. Dhe me thonë, vinë me marë personat që kanë ma shumë probleme shëndetësore, personat me nevojë. Që kemi personat moshuar, kemi edhe staf shëndetësori, cili kur nuk merë, ka shëndet të mirë, edhe gripin e kalon shumë letë. Atëherë, besoj që këtu ishin gjitha, në fakt për vaksinat, ndoshta dhe të ndalisha dhe tek llojet e vaksinat paka shumë, tek mënyra aplikimet, sa është e mundur një vaksinim, do të thonë, sa është ai aspekti praktik i letë? Në Kosovë, Jutseka, bëhet kundër 10 smundjeve,
Po të keshim buxhet, do të rresnim. Do të rresnim spektrin, do të bëshkonim 13, 14, 15. Do me thonë, vakcinat aplikohen me anë të shiringave, me anë të injektimit. Agenti infektiv, i cilë është përgatitur me teknika speciale, është i gjallë, por është i dopsuar. Nuk shkakton smundje. Ose është i vdekur. Do me thonë, është marrë diçka prej bakterisë virusit. Do me thonë, me teknik të aplikimit, do me thonë, aplikohen në krah, në pjesët e pasme të krahut, edhe bëhet vaksinimi. Ndërsa vaksina kundër paralizës, një lloj vaksinës kundër paralizës mund të jepet me anë shiringës. Por një lloj tjetër i vaksinës kundër paralizës jepet ende me pika në gojë. Do të thonë, aplikimi është me injekcion apo me pika në gojë, ku stafi shëndetësor paraprakisht përgatitet gjatë shkollimit vet apo në fillim në shërbimet e vaksinimit paraprakisht përgatitet dhe trajnohet për mënyrën se si të aplikohet. Duhet të kemi kujdes për mundësi të mos infektimit, dhe me thonë, dezinfektimi i hapsinave të duarve që të pastrohet mirë, të aplikohet në mënyrë profesionale të kujdeshme, të jepen sharime detale nanave, prindve, apo për cilëve që i sjellin fëmijët për efektet, ajtjen e dorës, temperaturën e lartë, si ti menaxhoj, dhe me thonë, është ajt dora, nuk është tragedi, do të japëm këshilla prindve, edhe paraprakisht i japëm këshilla se çfarë efekte mund të presin pas vaksinimit. Do të thonë, për ajtje dorës, për temperaturë dhe si ta menaxhojnë atë temperaturë. Për çdo paraqitje të ndonjë problemi tjetër, i këshillojmë që të lajmërojnë sa më shpejt të mjekët e vet. Doktor, në zonat rurale si rrjedh informacioni, do thotë informimi për jo vetëm për prindërit, por edhe për të lindurit, të sa po lindur i sepse në disa zona edhe më të thella rurale, djetë se lindja mund të bëhet edhe pse ka kaluaj o kohë. Kaka, shtu, për me punu në shërbimet e vaksinimit, ju duhet të keni para prakisht një sistem mirë të organizuar. Ju, për të jeni mjek familjar, ju do të ullin në ordinancë. Do të aprit një kusht të vijë. Vjen dikush, do të kontroloni, nuk do të vijë, puna ju e ka përfundu. Sistemi e vaksinimit funksionon ndryshe. Ne duhet të kemi paraprakisht regjistër të fëmijëve, regjistër të posalindurve. Çdo muaj ne nga spitali regional, nga reparti neonatologjisë, ginekologjisë, ne marrim listën e të posalindurve. Nga ajo krijohet lista regjistri fëmijëve për çdo vit, për çdo muaj, hapen kartelat. Dhe kartelat ne i dërgojmë në fshatra. Domethënë, çdo fshat ka me marr listën nga spitali regional që e kemi kriju na dhe ka me pas listën kartelat e fëmijëve të cilët kanë lindur nga ai fshat. Nuk lindje në shtëpi më nuk ka. Mund të ketë aksidentalisht nëse për një orë në është vonu nana diçka. Dërsa lindje planifikuar me lindje në shtëpi më nuk ka. Mund të ketë lindje gjatë rrugës të pa planifikuar aksidentale. Ka disa lindje në Shkup dhe në Prishtinë spitalet private por janë minimale, mirë po prind vin vet. Kështu që ne e kemi regjistrin e fëmijëve, e bëjmë regjistrin për muaj dhe për vit. Hapëm kartelat dhe kartelat dërgohen në për objekte shëndetësore. Në 7 orë, ne shkojmë në çdo shkollë fillore. E marrëm regjistrin e fëmijëve të klasëve të parë dhe gjithë klasëve tjera. I gjejmë kartelat, krijohen lista për çdo klasë. Shkolla Selamia Allah që i ka 7 klasë, 7 lista, klasës parë, gjithë fëmijët kanë kartelë shëndetësore. Shkojmë në klasën e 12, në drejtori, i marrim listat e maturantëve. Kështu që në muajin janar dhe shkurt shkojmë i vaksinojmë maturantat. Do me thonë, ne në përfshatra i dërgojnë thirje, ftesa. Ftesa dërgojnë që dhe ditën e saktuar të vini për vaksinim. Edhe ne ekipa mobile, kër shkojmë në përfshatra, kër s'ka objekte shëndësore, para prakisht dhe bëllë ftesa. Një avë për para dhe pas të shkojmë në shkollë. Do me thonë, ne shkojmë ka pacienti. Do me thonë, ka angazhime më shumë, mirë po stafi, unë e kësha falemëndëru të gjithë, ata punëtorë shëndetësorë që direkt punojnë vaksinim, por edhe ata tjerë që në mënyrë indirekte janë të kryqur, do më janë të përkushtuar, kërkon angazhim më shumë. Më shumë se disa shërbime tjera. Doktor, krejt në fund, ndoshta për me që keni vazhdimisht kontakt me fëmijët dhe lindshmëri, si është gjendja e lindjeve, do të thosha, me smundje nga lindja në komunën e Gjilanit? Ka raste të tilla? Lindja, numri lindjeve, për shembull konkretisht, është shumë në rramje. Në vitin 92-3, kemi pas 2600 fëmijë të posalindur në komunën e Gjilanit, ka rama vonë, pas disa vite, ka rama në 2400. Dhe më thonë, 94-5 është 2400 të posalindur. Në tri vitet e fundit,
janë nga 1200. Do të thonë, numri i lindjeve është në ramje 9-15%. Mirë nuk është, do të thonë, është nataliteti, në edhe nivel të Kosovës ka ra prej 60.000 dhe ka ra 90.000, kështu që numri i lindjeve është shumë në ramje. Ekzistojnë pra spitalet, lindje në shtëpi, nuk ka, lindjet janë të kontroluara, të përcjellura gjatë tërë shtatzanis, mundësit janë ginekolog, janë ultrazërët, dhe me thonë, lindjet besoj që kryhen me një profesionalizm të lartë, nonat janë vedisu, marin informata nga mjekët e tyre, ledzojnë, kështu që nuk kemi disha problemet të mdhaja të theksuara. Atëherë, doktor, besoj që këto ishin gjitha, faleminderit që ishit sonte. Faleminderit për ftesën edhe për këtë që keni kushtu kujdes vaksinimit, edhe temave tjera sigurisht. Unë kisha apelu të prindrit, ka prind që për arsyet të ndryshme janë vonuar, kanë harruar, janë vonuar, ka prind që kanë qenë në viteve të fundit, kanë lëvizja shtetit, për tani janë këthy, që urgjente në lajmruhen, për çfarë do arsye që janë vënë që të kompletojnë vaksinimet e tyra, jo vetëm për frukthit, por të gjithë, nga lindja deri në 18 vjet, të cilët nuk kanë kompletuar vaksinimet e tyra, të lajmërojnë shërbimet e vaksinimit, kemi kartela, do t'i vërtetojmë ato, do të marrim vaksinat, dhe vetëm ata prindë që i kanë të vaksinuar fëmijët mund të këto ditë, pra me frutë e kam pa të lashtet që kanë lindë, dhe më thonë, vetëm fëmija vaksinuar janë të sigurët, edhe mos rini rehat deri sa fëmija ju të mos vaksinuar komplet, na i silni. Fëmijët janë ardhëmëria ju, ardhëmëria e shtetit, ne nuk në nëvitën fëmijë në spitale dhe në kolica. Faleminderit e njerë, doktor. Faleminderit. Faleminderit edhe juve, shikues të nderuar që na ndoqët, ne ritakohemi sërish me ndonjë temë tjetër në emisionin e radhës. Natën e mirë.